Parlamenti ka miratuar ndryshimet në rregulloren e kuvendit dhe nismën e deputetëve të djathtë për kufizimin e imunitetit me 73 vota pro dhe asnjë kundër, pasi opozita është larguar nga salla e kuvendit sapo nisi votimi në parim i 2 projekt ligjeve. Në seancën që zgjati rreth nëntor, debatet nuk munguan, jo vetëm ndryshimi i rregullores, por dhe lënia vullnetare e imunitetit përplasi 2 forcat kryesore në kuvend me akuza të ndërsjellta për korrupsion. Deputeti socialist Fatmir Xhafa tha se nisma për kufizimin e imunitetit është synimi për të luftuar parlamentarizmin dhe se këto ndryshime nuk i shërbejnë prokurorisë. A i lejohet prokurorisë që të ndjek penalisht një ministër deputet që ka deklaruar heqjen dorë nga mandati, sipas rregullores suaj, pa respektuar në mënyrë strikte procedurën e parashikuar nga pika 2 dhe 4 të nenit 73 të Kushtetutës? Ja, dhe kjo është një jo absolute. Pse? Sepse Kushtetuta nuk lejon procedurë tjetër për ndjekjen penale të deputetit pa marrë më parë autorizim nga kuvendi dhe përmes një votimi të fshehtë. E kundërta do të ishte shkelje e rëndë e Kushtetutës nga vetë prokuroria. Prokurori nuk niset nga vullneti i ministrit deputet për ta marrë atë të pandehur. Por çfarëdo që të thotë rregulloria juaj, çfarëdo që të firmos vetë deputeti, ajo nuk ka asnjë vlerë përpara e përsisë së nenit 73 të Kushtetutës. Në kundërpërgjigjen e tij, kryeministri Berisha tha se opozita nuk i bashkohet kësaj nisme për shkak të aferave të saj korruptive. Duhet i them zotit deputet se sot për këtë parlament është një nga vendimet e tij më të rëndësishme në 20 vitet e fundit. Se në rast se kjo do ishte bërë me kohë, nuk do të kishte ndërtuar pallatet që i kanë zënë Gjolin Pogradeçit. Nuk do të kishte marrë dot pishinat dhe nda parat me kryetarin tënd. Në rast se do të ishte bërë me kohë ky vendim, nuk do të shtruhet dot partia jote një SHPK. Çështja e imunitetit ka përfshirë dhe demonstratën e dhunshme të 21 janarit. Në fjalën e tij, nënkryetari i grupit kuvendor socialist tha se opozita ndodhet në sallën e kuvendit për shkak të viktimave të qeverisë Berisha. Jemi në sallën e kuvendit të Republikës së Shqipërisë për Ziver Veizin, babai 2 fëmijëve, për Eguran Dedën, babai 2 fëmijëve, i papun, për Alex Nikën, për Faik Myrtajn, babai 2 fëmijëve, i papun. Jemi në sallën e kuvendit të Republikës së Shqipërisë për Fatmir Xhindin, deputet i kuvendit të Republikës së Shqipërisë, i vrarë. Jemi në sallën e kuvendit të Republikës së Shqipërisë për Emzi Veselin, edhe ai. Jemi në sallën e kuvendit të Republikës së Shqipërisë për çdo shqiptar të zakonshëm, të ndershëm kundërshtar të regjimit të Sali Berishës. Dhe për këta ne jemi në sallën e kuvendit, jo për ofertat të Sali Berishës, tuat apo kujdo tjetër. Ndërsa përgjigjja e kryeministrit ndaj akuzave të Braçës ishte forca e ligjit për çdo veprim të njëjtë me ato të 21 janarit. Parafolsi dëshmoi se janë kundër heqjes imunitetit sepse këtë imunitet e pas ka kryeministri. Dhe se kryeministri qenë ka i prirur ose e dash ka imunitetin për të ndëshkuar opozitën. Mbrojuni, mbajeni, ne do ta heqim. Por t'jeni të sigurt se do të jenë shqiptarë që do t'u japin ju verdiktin që u dhanë dhe do t'u japin. Ndryshimet në rregulloren e kuvendit të propozuara nga mazhoranca kanë të bëjnë me 2 çështje. E para ka të bëjë me nismën e demokratëve për një aneks në rregulloren e kuvendit, sipas të cilës çdo deputet i cili ka nënshkruar lënie vullnetare të imunitetit, sa i përket akuzave për korrupsion aktiv dhe pasiv, i jep të drejtë prokurorisë të hetojë pa kërkuar në parlament heqjen e imunitetit të deputetëve. Kjo është kundërshtuar fort nga opozita, e cila ka theksuar se këto ndryshime në fakt nuk i japin të drejtë prokurorisë të hetojë. Një ndryshim tjetër në rregulloren e kuvendit ka të bëjë pikërisht me mbarvajtjen e seancave plenare. Sipas këtyre ndryshimeve, deputetët që thyejnë rregulloren e kuvendit përjashtohen nga seanca plenare për 21 ditë, apo deputeti që mban foltoren e kuvendit pas mbarimit të kohës së dhënë, i tërhiqet vërejtje dhe në rast se kjo zgjat për më shumë se 2 minuta kërkohet largimi nga punimet e seancës. Gjithashtu ora e debatit të lirë në seancën kuvendore kalon në fund të punimeve të seancës të kuvendit. Këto ndryshime sipas opozitës janë cilësuar si akt antikushtetues dhe se kjo i heq të drejtën e fjalës opozitës në parlament.